não tem uma regula. E que já para a chicoa me corta. Capcha com torné, não te sei onde te dê. Te mandrala, vê. Kështu tambaj mund të gjithmonë ikonën e humorit shqiptar Skënder Sallakun, të qeshur, plot batuta dhe humor, me një ndjenjë pozitiviteti që e karakterizonte sa herë që bisedoje me të. Në kalën zverdhi vezëve! Ajde të përqafojmë! Ajde, ajde, s'ka nevojt, faleminderit. I lindur në Tiranë më 25 janar 1935, Sallaku mbaroi Institutin e Lartë të Kulturës Fizike Vojokushi, ku kreu dhe një kualifikim një vjeçar pranë cirku të Pekinit. Ish kampioni kombëtar i mundjes fizike, filloi punë si klown akrobatik në cirku duke dhënë një kontribut të papërsëritshëm në esurinë e këtij profili. Angazhimi i tij në estradën e Tiranës bëri që fama e tij të mos njihte më kufi. Filmat si Cirku në fshat, Kur hiqen maskat, Estrada në ekran, mbajnë vulën e humorit të Skënder Sallakut. Dhe si zakonisht do të më pyes, çfarë ke bler kështu? Unë për shembull do t'i them dardha. Mirë, po dardha e ka bishtin mbrapa. Prandaj më mirë po i fus në përxhepa dhe heci me kujdes. Komedite e njohura si Don Kishoti, Borgjezi Fisnik, Gjuetia e fundit, Revolveri, skeçet dhe parodit që ne kanë bajtur të gozhduar për vite me radhë për para televizorit, gjatë festave të fund vitit, kanë për protagonist humorin original të aktorit Tiranas. Formalitet, po mirë, pse ke burë gullon? Ma mirë, atë. Po i vjetë të rjau. Let jetë më babë si boj gjombe. Artisti i popullit humbi jetën në moshën 79 vjeçare duke lënë prapa një arkiv të pasur karakteresh dhe rolesh të spikatura, të cilat do të na bëjnë për të qeshur me shpirt sa herë që ne do t'i shohim ato. Edhe ajo bërtiti burri, mos ke frikë, thash. Jo më këtu, thash. Të lum, po vazhdo. E di si jo më bëja. I fete. I thash u. Po. Një dvu kamë në parmak. Qala fosi, ore. 4 dhe 15. U hodhe? Më fali më... Ha? Kjo opte që li, më fali për hik. Trego, allash, allash. Pa hik e ti, kune vi qik më avat, nësë bërë në barak. Allash, allash. Shpete, shpete, aty, aty. Në përmjet këti inserti, ju me sigurje keni kuptuar se për këtë do të flasim në këtë pjesë të dytë e emisionit për sot. Në fakt, duket si kur kjo muaj nuk është kursyer as pak për të marrë nga jeta figurat njëra të skenës e ekranit, njërës për cilët të gjithë shqiptarët janë krenuar dhe do të vazhdojnë të krenohen. E do të flasim me miq dhe me koleg. Ndoshta nuk është e lehtë të rikthesh në vëmendje një mik, një koleg që tashmë të mungon, edhe pse brenda shpirtit, brenda zemrës, brenda kujtimeve ai do të mbetet gjithmonë i paharrueshëm. Ndoshta edhe për ju, edhe për ne që jemi sot në të studio. Do t'ju prezantoja me të ftuarit që janë me mua, duke nisur me aktorin Sulejman Dibra. Faleminderit që jeni këtu. Po vazhdojmë më tej dhe pastaj nisi bisedon që mos ju ndërpres vetëm për prezantimin. Ju prezantoj me Mariana Kondi. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit. Kozma Dushi, mirë se erdhët. Mirëseerdhët. Faleminderit. Dhe me Pavli Sallata, mjeshtër i cirkut. Faleminderit që jeni. Thotë Sulejmane, nisim bashkë këto bisedë, me siguri që nga momenti i marrjes së lajmit e deri më tani që prisnit për të futur në studio, besoj se për të keni folur apo jo? Po, është vërtet. Unë, që në ditët kur u smur Skënderi, isha pran ti, sigurisht, e vuaja, sepse e dija që do ikte një ditë, do ikte. Dhe kjo ishte ma e të mërshme, do thënë, kur e di që do t'ike një riu. Dhe erdi dita që e iku, e sigurisht unë dhash përshtypjet e mia për Skënderin, në lidhje me jetën e ti artistike, me jetën e ti si njeri, në radhë parë duhet t'jeshe njeri i mirë, pa t'jeshe edhe i artisti mirë. A i kishte të dyja këto në mënyrën më të përsosur. A ishe njeri shumë i mirë, sa të gjithë mund të flasin këtë që themu, a ishte si një prind për gjithë këto akë, që ishin të rinë në të kosë, se të që kanë kalu vite, edhe duke si kur kanë një jetë të tamë, po ishin të rinë. Kozmaj erdi sa po marej shkollën e lartë. Mariana po ashtu. Edhe sa vishin, gjeshin me shtetin e Skënderit.
dhe drejtimin artistik e bënte Skënderi, jo. Unë isha më tepër një administrator për të organizuar gjërat, për të rregulluar gjërat. Por Skënderi ishte, mund ta them me plot gojë, ishte babai i estradës. Dhe që pat gjithë ato arritje estrada në ato vite, i pat vetëm në sajt atij ideali, atij burri të mrekullueshëm i cili quhet Skënder Sallaku. Dhe faleminderit. Dhe mund të them që jeta ti ishte estrada. Dhe nuk kishte kuptim estrada pa Skënderin. Dhe anasjetas edhe Skënderi pa estrada. Edhe në momentin kur u shkri estrada, që hoqi ma në fund pa drejtësisht për mendimin tim, sepse një vend për estrada duhet gjinësh, dhe gjithë këtë popull, që po them me mira veta erdhen për ta nderuar Skënderin. Në këtë aspekt, ndjen keq, Skënderi. Ndjen shumë keq. Iku një kolos i artit. Një kolos i vërtet. Një njeri me një diapazon të jashtëzakonshëm. Kulturor, artistik. Ta i njeri ishin bashkangjitur gjërat në mënyrë organike. Shumë thjesht, po jashtëzakonisht. Do më thënë se. Për shembull, kudo që shkoshin në vërturnera, kudo, a ishte i pari. Dhe e dyta, po të mungon dhe njerë në shfaqje, a i njeri, sikur nuk ekziston dhe estrada, sikur s'kishte ma estrada. Pra, a i për estrada nishtë në gjithë shka. Edhe, mbeti. Marian, sigurisht nuk do marrë në një pyetje nga ju, do në po flasë direkt. Është vërtet një fatkesi shumë e madhe, sepse po humb një brez që është goxha i mirë, një brez i edukuar, një brez i kulturuar, një brez shumë tolerant, një brez që jepte profesionin e vetë, në thonjë sa jepte zanatin. Unë kur kam mbaruar akademin, nuk kam dash me shku në estradën e Tiranës, mirë po detyrimisht do shkoja, sepse ashtu ishte koha atere, dhe kur kam shkuar, unë e kam gjetur shumë të shtruar atë vënd. Dhe falë Skënder Sallakut dhe ish drejtorit asaj kohë, ku ne kemi zotin Suleman Dibra, ku kanë qënë që të dy bashkë me Luan Zhegun, sepse Skënder Sallaku ka qënë sekretar partije, Zhegu ka qënë zëvëndës, drejtori, Suleman Dibra, kanë qënë që të tre liberal. Tek ne, në atë kohë nuk shikoheshe, nuk ishte shumë thashe theme, nuk ishte shumë gjëra që na bënin keq që sot ndihemi shumë keq ne që jemi sot, do më tepër ndihemi negacione se sa njerëz të mirë, dhe është një fat që të kesh një mik të mirë sot se sa të kesh dy. Të kesh një je shumë i nderuar. Kështu që unë atëherë e pranova me kënaqësi sepse Skënderi vërtet me shumë humor se ne gjua vinim nga shkolla dhe donim teatrin, ishim të dramës. Ai shpeshherë bënte humor, tallesh, edhe shpeshherë thonte që doja shikosh lezetin kësaj gjëje, sepse humori është vërtet një gjë shumë e bukur. Okej, okay, kaluan shumë kohë, Skënderi ka patur shumë batuta, shumë një natyrë shumë komik, shumë i hapur, shumë interesant në veten e tij, saqë edhe ne a kemi marrë këtë gjë. Bile po ta shikosh disa nga artistët e aktorët e Tiranës, për shembull është dhe Kosta Kamberi, është dhe Agim Bajko, Jamun, është Kozmaj, ku ne jemi njerëz si thua mjeshtër të batutës. Domethënë ne, tek ne sot, dikush po të hedhin në një kunjë ose ndiçka, ne nuk ja lejmë mangut, le të themi, e thash shue, sepse ne jemi mësuar nga Skënderi, sepse ai gjithmonë luante me planet të dyta. Të luash planin e dytë në teksin, do me thënë, është një mjeshtëri dhe është një intelekt nga ana e Skënderit. Dhe ne ditëm t'ja merrnim këtë gjë, sepse ai vetë na i thonte këto gjëra. Koha, jeta kështu është, lindja dhe vdekja është hynore. Mbetemi tek Skënderi një Charlie Chaplin dhe unë e kam shkruar diku aty dhe kam thënë që edhe pse Skënderi sot është i vdekur, unë... Edhe pse ai është i vdekur, unë përsëri buzqesh. Jo vetëm unë, po të gjithë ne buzqeshim. Domethënë sepse më njëherë ne kujtojmë gjërat që Skënderi ka bërë. E po kjo në Shqipëri nuk ka bërë vaki kurr. Domethënë nga asnjë artist. Domethënë që ai vërtet është i vdekur dhe të qeshësh, sepse vdes dhe qan. Kurse ne vdes dhe kujtojmë atë, edhe buzqeshim. Ky ka qenë Skënderi. Ky unë e kuptoj minutazhin e kohës, po flas dhe diçka dhe pasaj të tjerët. Skënderi nuk duhet harrojmë sepse gjysma e Skënderit ka qenë Vitore Sallaku.
mjeshtra e cirkut apo jo Pavel, sepse pa Vitorin Skënderi nuk mund të bënte dot gjë, sepse ajo është një gruaj mrekullueshme dhe ajo ka qëndruar shumë pranë Skënderit saqë Skënderi është me humor. Hey, zoti ma thonte çm ka gjetë mua që çon qes, shikoj fytyrën e gruas time në krevat. Dhe do me thënë. Ne, unë Skënderit i uroj që ai të prehet në paqe, kalon fëmijë dhe një familje të shkëlqyer, fëmijë me nipa dhe me mbesa, të prehet në paqe dhe të vazhdoj jeta dhe të qofshin shumë rast sepse kjo është jeta. Kjo është jeta, e pashmangshme. Shumë bukur. Kujtimi i parë që po ju vjen në mendje tani cili është? Unë do të thoja në radhë parë, domethënë është një humbje madhe për familjen, për vendin ton dhe për të gjithë kolegët. Artist, nga cepi në cep të Shqipëris, dhe për të gjithë ata njerës që e ka njohur artistin e popullit Skënder Sollaku në përmjet skenës dhe ekranit. Skënder Sollakun, unë e kam njohur në vitet 80, në 80 kur isha student dhe këndoja me recital në ato vite në stradën, në varjetën e Tiranës, në stradën e Shtetit, dhe aty unë u njoha, do më thënë, e njifja më përpara Skënder Sollakun, por nuk isha më shumë muhabet, kurse aty e njoha më mirë, respekt në shkallën sipërore, pra ta si njeri, si një artist i madh, dhe do të thoja me plot kuptimin e të fjales, do më thënë, që Skënder Sollaku është një nga ikonat e humorit të skenës të vendit tonë. Në prova, në estradë, para dita, mas dita, ne këngëtarët dhe orkestra bënim lartë, në studion lartë, me të ndjerin artistin e madh Aqi Karecon. Dhe me gjithë kolegët e mi, me Ema Qazimi, Liliana Kondakçini, Irma Libohova, Luan Zhegu, të gjithë, dhe poshtë, në skenë poshtë punonte punonin trupa Mariana, Rabie Hyka, Besni Kasta, të gjithë aktorët, domethënë. Një grup shumë interesant, shumë i mirë. Më fal komi se më kujtuar në moment tani. Çdo gjë që bëhet sot, qoftë ke Top Ten, domethënë Portokalli, Alpazari, 2X, ne kena bërë më përpara këto gjëra, duke filluar që nga moderatori, ke skeçet, ke monologu, ke dialogu, ke komedia me një akt, ke komedie plot, gjithçka. Domethënë ne kemi bërë në atë. Palatet e sportit. Palatet e sportit e turnet. Por, është një gjë për të veçuar. Në ato vite, estrada e Tiranës, varietet e Tiranës, jep të shfaqe nga e marta të rritë të djelen. Vetëm një anë ishe pushim. Biletat ishin qitur gjenë 7.000 jezit. Por, ka dhe një gjë shumë të rëndësishme. Umori atyre viteve nuk ishte banalitetet. Një humor i mrekullueshëm, do të thoja, me artistë mrekullueshëm. Unë pas tek Skënder Sollaku dhe disiplinën në skenë, mënyra si punonte ai me kolegët, me aktorët i dashur, me ne artistët, domethënë me ne këngëtarët, me orkestrën, shumë turne të bukura, me drejtorin Suleman Dhipër, domethënë kemi kujtimet shumë të mëdha me artistin e popullit Skënder Sollaku. Ishte fisnik, ishte njëri për sëmbari dhe një princ shëmbullor, do të thoja. Juve çfarë ju kujtohet? Nga takimi i parë ose takimi i fundit? Nga një moment i veçantë të misis? Jemi në një situatë që kemi humbur tre artistat në vend. Dhe pikërisht në këtë moment na vjedhë humbja e Skënder Sollakut, e cila na rëndon ne si artista, them po e përjetojmë në mënyrë dramatike, por megjithatë kjo kthehet në forcë se këto artista kanë lënë veprën e tyre, imazhin e tyre, punën e tyre, talentin e tyre. Pra i ka lënë brezave diçka që nuk shmohet, të pa shmohshme. Dhe mendoj që një nga korifejt e artit, dhe pikërisht e artit humorit, por unë kam kënaqësinë ta shikoj nga plani cirku dhe më intereson kjo pikërisht, se një artist kaq i madh i ka shërbyer cirkun për një periudhë caktuar dhe ka lënë gjurmë të pashlyeshme. Skënder Sollaku fillimet shkurtimisht i ka nga estrada e ushtarit, nga grupi artistik i ushtrisë, dhe pandomimin e ka filluar që aty, bashkë me Skënder Pjesari. Të dy, për të vazhduar pasaj në estradë, dhe nuk nëmrojmë pandomimat intermezzot, janë me dhjetra, të cilat i ka krye me mjeshtrit jashtëzakonshme në mënyrë autodidakte, pa u njohur fare, se janë pandomime në atë kohë ka qenë re, nuk ka qenë fushë e livruar si tani që mund njëve, si gjithë dhe në cirkë. Do më thënë në anën profesionale.
Por Sallaku shuhet, domethënë që solli një revolucion në këtë drejtim. Dhe nëse themi pasaj që ai u poq artistikisht në drejtim të pandomimës, ishte vajta në kin, vaj specializuar, dhe masi këtu kishe marrë brumin, atë që duaj, ai u përpunua në mjeshtri, pra në anën profesionale u shkalit në kin. Dhe Skënder Sallaku nuk eri thjesht si pandomimist. Pa ishe një jongler i mirë, ishe një akrobat i mirë, një prezentator i mirë, pra kompleksitetin e vetë. Të gjitha këto i shërbyen për skalitur një figurë epike në artin e cirkut. Dhe më vonë në stradë dhe mund themi që pikërisht kë kontribut që dha në artin e cirkut dhe ajo shkollë që bërë në kin, atë e brundi dhe i dha hapësirë më tepër të jashtëzakonshme për të kaluar pasaj në stradë. A një qatë kishte karakteristika, ai ka sjellë perla ja, nga kina dhe duke marë edhe ato që i kishte mjeshtrinë vetë që kishte me pandomime që kishte kaluar këtu, me shumë pasion dhe dëshirë. Arriti që mund të themi, nëse themi Telata Golli është babai i cirkut, Skënder Sallaku është babai i pandomimës në cirkun tonë, po qoftë edhe më gjerë. Artet e tjera. Dhe në mjeshtrinë e aktorit në pantomima, dhe është një zhanë shumë i vështirë të bësh pantomima. Pikërisht pra, pikërisht se Skënderi nuk e kishte atë shkollën për kasit, atë që thotë Mariana. Por ama, ishte intuita atit, pasioni atit, dëshira për ta kapur, për ta lëvruar këtë zhanër, dhe arriti që u bë një nga perlat e pantomimës. Ku shuaj e? Ajo shuaj për thjeshtësinë, komunikimin, për shuaj me spektatorin, mjeshtrin të cilët pa tjetër që ja ka dhonë vizioni cirkut, pra të gjitha këto që dhamë, zhonglere, gjitha këto që do t'i kënë dhe artikësirë, po ato pikërisht e formuan atë e brumosën si një figur të thashe pike përsa i përket pantomimes edhe humorit. Dhe pikërisht ajo ishte komunikimi, thjeshtësia e asaj zbërthimi i psikologjisë së pantomimes. Se pantomime nuk është e letë. Charlie Chaplin i madh dhe më parë do thotë që pantomima është të shprehut e mendimit me gestikulacione, me duar, me gjitha këto. Dhe nuk është e lehtë. Por ai nuk e kishte problem fare, Sallaku. Se kishte problem, ishte mjeshtër i pantomimes. Dhe pse jo, u kthye në një shkollë pantomimes si artista, jo pak të talentuar, shumë talentuar, si Mehmet Selimi edhe Arben Shaka, në ngjurmët e tij natyrisht edhe me vizionin ose me individualitetin e tyre, e shuan në artin e cirkut dhe shuan më përpara. Dhe për mua, me ato të skohë që mbaj mëndu me moshe se kam qenë i ri, ka pella që ka sjetë për përmënd 5 pandomima, ose 4 në sa më kujtonë. Ishte pandomima të vdekurit, ishte pandomima e busit, ishte e hinka, dhe një nga pella të ishte pandomima 4 duar, pse jo dhe mua më ka një spëruar një dëntime se regjizor, se cirku është më tepër i prirë në basë pandomive, që atë pandomim, pra, ide në sajnë pandomime ka marrë dhe kam shuar në pandomime në cilja konkurojnë në gotë talent. Pikërisht ajo ishte inspirimi asaj, pra nuk ishte thjesht se ne pam një klon të madh, por thjesht ishte inspirues për punën edhe në vazhdim. Dhe janë pandomime që po të jepen, unë kam vënë në skenë me elementet e mi, me artistët e mi, por kur nuk mund të arrim atë madhësi që arrin dhe i madhi që në Sallaku. Ashtu planin tjede, ashtu si shtake kolegët, nuk mund të kuptohet Skënder Sallaku, pa Vitore Sallaku. Dhe kam kënaqësi prapë them që një mjeshtër e madhe, po artist e cirkut. Pikërisht një familje që i kanë dhënë artit të cirkut dhe artit të humorit. Dhe pikërisht në këtë moment u shpreh ngushëllimet më të mëdha. Por ato duhet të jenë krenar, se Skënder Sallaku nuk i përkishte vetëm asaj familje. Ato e panë sot se çfarë u bë, çfarë pritje madhështore, çfarë përcjellje madhështore, dhe më tepër se aq, nuk është shumë fizike. Një njeri mund të vdesi kur nuk jep asgjë, nuk jep kombit asgjë. Kurse ato kanë lënë vepra për mendimin, jo mendimin tim, s'është se e them unë, por janë të pavdekshëm. Ato kanë lënë veprat e tyre, kështu që ato do kujtohen gjatë. Njerëz që janë, ose siç mund ta themi, për ta përkufizuar pasurinë kombëtare. Dhe vepra e tyre do mbetet e pavdekshme. Pavli, faleminderit. Ato mbetën pasuri kombëtare. Dhe i tirë mbetë Skënder Sallaku. Pasuri kombëtare. Për arsye sepse unë më mend shumë gjëra që kalojtur në skenë,
dhe ku u bë aktor i madh, padyshim, por e maj mend edhe në këtë humorin e shkurtër, që i qujmë ne themi humori xhepit, barceletat e këto gjëra, që ishte i mrekullueshëm me këto batutet e ditës që i tha Mariana, që si maj mend do të tani, por që ai vërtet u bë i pa kapshëm, i pa diskutueshëm me mirin në Shqipëri. Biles, unë maj mend dy, maj mend një Shtefën Palushi, që i quhet Shtefën Palushi, i shkreti dhe i ka vdekë, i ka vdekë, dhe maj mend Skënder Sallaku. Në gojën e Skënderit, çdo gjë tingëllonte me humor, çdo gjë buronte vetëm humor, kënaqësi shpirtërore për atij njeriu. Dhe këtë e bënte, e bëri këtë kaq të madh, pikërisht kjo thjeshtësia e aktorit. Ishte një aktor shumë i thjeshtë. Një aktor që ulesh në rrogoz me çdo njeri. Prandaj e morë titull artisti popullit. E mori pikërisht sepse i shërbeu këtij popullit dhe e desh këtë popull siç e desh popullin Skënderin. Dhe populli e tregoi sot vlerën e Skënderit. Një vlerë e jashtëzakonshme këtij njeriu. Maj mend kudo që loste ai, do kishte padyshim që kishte sukses me vete. Maj mend një skenë me rabi, jo me rabien, me që është në... Me lëpomenin? Jo, me jo... Shpresa për të dhimin? Shpresa për të dhimin. Shpresa. Po, se më morën nga kuaj. E maj mend, ajo nuk e thoshtë humorit, me kishte vështirë. Ky, leqi me kënu s'knonte, do kënonte di kushtjetve që të kënonte, se bënte dot. Po, dhe me thonë, vetëm sa nuk e rrifte, dersa e mësoj atë që të kënonte. Edhe kjo vajzë, nuk ka ditë të kënonte. Po, në stratë, po, në stratë mësoj të kënonte. E këndonë shumë bukur. Edhe këndonë shumë bukur, është e vërtet që këndonë shumë bukur. Është e vërtet. Dhe të gjithë, sepse vetë Skënderi nuk dinte asaj të këndonte. Por erdhi një moment që u bë këngëtari më i mirë në stradë. Përse për këtë humorit, parodisë. E qartë, po kam pas bërë parodi me Vason. Me Vason. E filloj me kompleksin parodikmi, që ose ju kujtohet ju me 5 vetat. Me Vason, me Vegimin. Me Vegimin, me Arbenin, me 5 vetat. Edhe Skënderi. Edhe një vajzë në mes. Edhe aty shkëlqeu me herë. Ai kishte manin, jo manin, ai kishte një vërtet absolute. Ai do të ishte i pari në çdo gjë që bënte, që thotë jam edhe unë që e bëj. Nuk je vetëm ti. Sepse Vaso është çuditërisht këndonte shumë bukur. Kishte një zë brillant. Po donte të kishte shok me vetë. Dhe Skënderi i shkoi mbrapa Vasos dhe arriti bërë një tëpi me për dashurinë, ishte një parodi. Ja lujti përëni, si i thonë, një paradik të shkëllqyrë, një gjithë të mrekullueshme. Pra, ishte një aktor i veçantë, sepse e kërkonte të veçantën. E kërkonte në radhë parë nga vetja vetë, pasaj mund të kërkonte nga tjerët. Pra dhe mbetet i veçantë. Personifikimi njeriut i artistit shqiptar, personifikim i humorit, ka lënë mbrapa një dashuri shumë të madhe. Se të bësh humor sigurisht është të japësh shumë dashuri. Edhe ai e ka lënë mbrapa këtë gjë. Dhe un jam e bindur që kam frikë se nuk do ta zëvendësoj njëri. Sepse ishte vetë i tillë Skënderi. Ai ishte i lindur, pavarësisht se ne të tjerët kemi shkollën, mundohemi, lexojmë, duam të bëhemi të kulturuar që demek e ku të gjitha bashk i kemi, i ruajmë këto gjëra. Skënderi e kishte të lindur dhe janë të rrallë këta që e kanë të lindur humorin ose atë mjeshtrin e batutës e këtyre gjërave. Një ndërto ishte edhe Skënderi. Marian, ju e kujtoni bashkëpunimin e fundit me të? Jo, sepse është bërë goxha vite që ne jemi shkëputur, po unë me Skënderin kam qenë një mikesh shumë e afërt e familjes tyre. Unë rria dhe deri në spital, domethënë deri kam qenë tek Skënderi. Deri po 5 ditë përpara se sa të vdiste, domethënë përpara se të shtohej në spital, ishte në shfaqje në Durrës. Po. Dhe vetëm aq për një javë dhe iku, kaq, kjo ka qenë. Ai për 10 ditë iku. 10 ditë iku. 10 ditë ju shfaqi doli kjo. Domethënë është ngjitur në skenë. Patjetër, po, ishte në Durrës, pastaj Biles kishte jashtëzakonisht shok të mirë, e donin. E donin si njerëz në radhë parë. Ai Biles në shumë gjëra, ai dilte Zotë stad. I dilte Zot. Do ta themi me të madh që i dilte. I dilte Zot. Ai po. Ne kemi patur komitetin ekzekutiv atëre. Edhe këta komunistat, një ndërto dhe Skënderi që qeshte i shkreti, që punon të gruas vetë, i shkreti që i thonë të qa kemi bon ne, thot ne komunistët, për të vrarë babën ty, sa ajo ka qenë, baja saj ka qenë pushkatuar nga regjimi,
nga koha dhe çka kemi bënë, çka kemi dhëshme të vra babën ty, i bënte këto humorit kaq lezetshme, kaq pasa që sot është shumë e vështirë për të gjetur këto batuta. Erdhi momenti që Vitoria nuk ndahesh nga Skënderi. Edhe Skënderi nuk ndahesh nga Vitoria. Ishin të dy bashk para dreke mas dreke. Para dreke vinin e pinin kafën tek aty afër tek cirku, si ka kjo kafja cirku. Edhe vinin gjithë para dreke aty. Avash avash shkoshin në shtëpi, dikur e pinte nga i gotë, Skënderi kjo i bante mezit të shkëlqyra, Vitoria, dhe shkojsh ato shpesh, se ishe i abonuar në shtëpinë e tyre. Dhe kështu që ato kaluan një jetë shumë të lumtur, shumë. Ka pasur ca, kemi patur një traum, thuash të madhe atëherë kur është prishur strada e Tiranës. Bileon kanë bërë një emision, çuditërisht tash e kujtova atë gjë, lam të mirë e strada e Tiranës. Unë nuk e di si s'po jep në një televizion. Edhe Skënderi atëherë është mërzitur shumë, edhe Vasilaq Vangjeli, Sherimita, domun të gjithë ne atëherë jemi trishtuar shumë. Se na u mbyll ajo gjëja ku ne kaluam kohrat më të bukura. Atë Kozma. Kozmaj mund të thotë shumë gjëra. Ka qenë, Kozmaj, sa për dini, ka qenë shyreti i... Shiko, në fakt, unë jetë, dhe më thënë, kur këndoja, në rinin time, në për festivale, nuk kam pasur humor, dhe më thënë, kam qenë serios. Mi po, këte humor, ta si unë e fitova dhe mora nga varietet e Tiranës, nga estrada e shtetit, mësova shumë nga aktorë. Që jemi të gjithë, është dhe vërtet. Dhe të gjithë dhe bëjmë humor, dhe më nga Skënderi, nga Kaqja, nga Vegim Gjani, nga aty aktorët ishin njeri me mirë se tjetëri. Por, kuptohet, Shëmbullori dhe i ki mblithë, si themi, ne a Kloçka, mem, që më rëzot, jene Skënderi Sallaku. Kishe një nërë, kishe një shpirë të madhë, gjithmonë i qeshur. Edhe të shikot e fundit e takoj, aksu me Vitoren, atë që thatë në Litorsura, dhe vëndën, paradite, mazdite, bashkë. E takoj e pyresja. Edhe për para se tynte në operacion, se i tha i mjeku të ashti duhet ty shpa tjetër në operacion, pa tjetër tha, shkonte të edhe tha, troj partia tha, se unë po futem në operacion. Ishe të thua akoma me ato shpreje. Humorin e kishte një fnodë. E kishte të pasër humorin, nuk e kishte të stisur, në kuptore me. Ishte i humor që i bërote nga zemën, nga shpirti. Ashtu. Pra me ishte i madhe, pra me imet i madhe. Ma, më duhet a mbyllë këtë pjesë. Pa tjetër, e kuptuam. E di që ju nuk do përfundonit kur së fonër, sëse ashtë të gjata janë vitet që keni këpër me të. Ne, ju falenderojnë shumë për ftesën. Falemderit ju, nuk është të letë flasë për një mikë që të imë gëmë. Mirë, të dashurishtë në dëshkojmë në një insert që në STL kolegu Arbërkadia dhe bëjt fjallë pikërish për një intervjist me ciklistin që përshkroj Londër-Hong Kong me biciklet. Shumë kurios, e shojmë.